Një javë më parë, një çift të moshuarish denoncoi kompaninë e shitjeve Dermader Retailo, e cila sipas tyre i kishte mashtruar me produkte të panevojshme, aq më tepër duke i zhytur në një borx financiar në një bank të nivelit të dytë. Pas transmetimit të kësaj historie, në rrjetet tona sociale pati një numër të pafund denoncimesh të personave të mashtruar nga agjentët e Retailos. Nga informacionet që kemi mbledhur, metodat e mashtrimit janë nga më të ndryshmet dhe përfshin kategori të ndryshme personash, por duket se viktimat e preferuara të agjentëve të kësaj kompanie mbeten të moshuarit, të cilët joshen nga premtimet për dhurata të personave të paftuar që u shfaqen në derë. Por përveç personave që e kanë pësuar nga kjo zemërgjërsie Retailos, ka edhe ish bashkëpunëtor të tyre, të cilët sot janë larguar nga i ambient ku mashtrimi ishte detyre përditshme. Sa vite kanë që operojnë në Shqipëri? Kompania Retailo 2008-2009. Ishte krejt ndryshe nga punët e tjera që mund të lije i civil, ishe qikorator, i shkathët të kishe patent, kishe makinë. Kështu më thanë në fillim. Kompania që deklarohet si Gjermane, në realitet është një konglomerat vendesh në të cilin Shqipëria dhe Kosova duket se zonë një vend nderi. Thuash që kompania ishte Gjermane dhe aparaturat vinin në Gjermania. Mirë po sa ko kalon dhe ti informoheshe për këtë pjesë, kuptoje që jo vetëm që s'kishte lidhje Gjermane aty, kompania më është Libanes. Distributorët kryesor për Ballkanin janë në Kosovë. Nga Kosova pasaj, vinin në Shqipëri. Nuk ekziston Gjermane. Absolutisht asë gjë, thjesht ekziston zyra qëndrore në Tiranë edhe këta janë në varësi të zyrave qëndrore. Agentët, pasi trajnohen për punën që do të kryejnë në teren, fillimisht nisin telefonatat dhe më pas takimet në shtëpitë e klientëve. Qasja e tyre me këta të fundit është vërtet interesante. Ka një skript që ti duhet ta mësosh rrjedhshëm, e prezanton në aparaturë shëndetësore për të hequr lagështinë, mikrobe, bakterie që janë rreth ajrit ton. Klientin e bën të manitet, sepse prezantimi zgjat 1 orë e 40 minuta. Agenti ja paraqet mënyrën e të shiturit klientit, vetëm sot e përfiton me atë çmim. E jepet një çmim fillestar që është pa ofertë diku te 3600 euro, edhe në momentin e prezantimit fillon edhe i shpjegohet klientit në fund që nëse ti vendos për të marrë këtë aparatur, do përfitosh 1000 ca euro, domethënë që i bjek diku tek 2000 euro aparatura. Ndërkohë, vitet e fundit, kompania ka gjetur një tjetër formë për të siguruar klient. Bashkëpunimin me banka të nivelit të dytë. Pasi kokorrleku mund të jetë klienti, e lidh nëpërmjet bankës dhe e fut në kredi, e fut në borx. Thjesht ka ndryshuar kjo procedura e të mos të humbur asnjë klient që ja mundson me anë të bankës. Gjentët kanë dalë në stil të gjerë tani dhe kap çat kapësh, klient të ndryshëm, pa pasur asnjë lloj burimi apo ku e diun dhe i fusin në bankë. Pjesë e mashtrimit është edhe diferenca në çmimin e produktit kryesor, që në realitet është thjesht një fshesë me korrent. Çmimi real është 2 milionçi. Aparatura të cilën ata prezantojnë vërtet ka vlerën 2 milion lekë? Patjetër që nuk e ka vlerën aq. Vlera e tyre shkon diku te 600-700 euro. A është e vërtetë që është një aparatur shëndeti? Absolutisht jo. Ajo është thjesht një fshesë. Këto gjërat e tjera pasaj ajri, aromat janë kot. Ato që përdoren si aroma kanë efekt anësore sepse janë alkol. Mund të japin dhe alergjik. Manovra është vërtet interesante dhe peshën kryesore në bindjen e klientit përmes mashtrimit e mban agenti që hyn në shtëpinë e viktimës. Por mos harojmë se edhe ky i fundit është një viktimë, pavarësisht se pas skrupullt mund të tregohet. Mjafton nga këtë njohje të tua, ti të bësh 2-3 shitje për kompaninë një, super. Se si hecën pasaj vazhdimësia jote, pra ta nuk ka interes. Një agent i mirëfillt, maksimumi mund të zgjasin deri një vit. Është si punë e bigjozit, është një si një drogë, sepse në momentin që ti ta lë kontratat të hapur, ti me shpresën se ti do t'i marrësh ato komisione. Në qoftë se ti nuk e bën shitje ose dorëzim atë natë ose ditën tjetër, harroje se do kesh rezultate. Edhe agentët kjo i mban varur. Që në takimin e parë, agenti përpiqet ta bindë klientin që të paguajë një shumë të konsiderueshme në formë kapari. Dhe fitimi i kompanisë është i pastër, sepse në klauzolat e kontratës kapari nuk është i parashikuar që të kthehet mbrapsht. Agentit i thuhet që ti duhet synosh tek kontrata. Presupozon që ti ti marrësh një pjesë të kaparit klientit, që këtë jeti detyruar pastaj mos të drejqet mbrapsht dhe të marrin aparaturën. Por kjo pjesë fillon nga 300 euro deri në 500-700 ose në varësi të mundësisë ekonomike që ka klienti. Aty është një kontrat midis kompanisë dhe klientit. Pra është e vlefshme e një anshme për sa i përket vetëm shitësit. Pra mbron kompaninë, nuk mbron klientin. Njerëzit bëheshin pishman. Të nesme në mëngjes merrni telefon thoshin jo, nuk e dua më. Prandaj merresh kapar me se s'bën dhe i sistemi ishte që të mbyllte një kontrat që të ishte i lidhur. Pastaj klienti pendohesh. Ndoshta i thoshte X se si dua fare me ato 300 euro. Edhe nuk e merrte më kurrë. Kjo është çelësi i fitimit të kësaj kompanie tek kontratat, pra tek marrja e kapareve, sepse
se një njeri mund të humin 300 euro, po ama fiton 1700. Shpesher, agentët duke përfituar nga mosha e thyrë e klientëve, i kërkojnë atyre numrat e të afërmve për të vijuar një strategji zinxhir të mashtrimit. Kur një agent shiti e shkon një familje, i merë dhe numra telefoni. Dhe në momente që operatorat i marrin telefon klientët, ju jeni të përzgjedhur nga filan kompani, keni përfituar një aparatur ajri, i bëjmë prezantimin e parë. Kjo është aparatura që ju keni përfituar, por ne do ju prezantojmë produktin që është themel ose nëna e kësaj. Dëgjoni pak se si ky ish shitës tregon mënyrën e mashtrimit ndaj klientëve, ndaj të cilëve nuk njihte asnjë mshir. Qëllimi im ishte ndarë kur veja në shtëpi mos tikë pa shitje. Mirë atit që të vinte për pjesë. Unë njëri kam shitur për kondicioner më. E shikon këtë si rrotullohet uji këtu, po hidhi kokrakulli aty edhe fillon freskon shtëpia. Edhe kur merr telefon më ora çfarë bën ose ja bën raka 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 raka. A tash si bëre kuba të akullit. Në 4 orë kështu ata kanë fikur fe jo tash mbetur më llakta. Ja kam shitur klientin ndarë me enë me gjitha me baba bup, u pendua se ai kishte harruar që kishte lekë të dritave pa paguar. Edhe erdhi mëjes aman tu bëfsha ndaj këtë ska tash ose gjysma ti. Lash 900 euro, i mora aparaturën mrapsh. I lash vetëm menët. A, dhe fitohë më të 1.000 euro. Kam shqitë 300 euro në shpi. Na 2.600 euro. Kishte 3 fshesa. Edhe i dham këto tonat dhe i morëm dhe ato. Edhe këto ishë në vend tjetër. Kam shqitur maksimum i 10 copë me këtë budalaliku në ajri. Ishte një në ato shpite vjetra. Në blok. Dhe ai vërtet e kishte me lagështi kur kemi hyrë poshtë në bot drumat i ne kishte lag dynjaja dhe kishte një cilë shlart atit se kishte me dysheme. A shumë shikohet a shumë, ta lëm aparaturën ndezur 20 minutat, ti do shikosh rezultatin. Në shikohet që ka lëvizur, ja, ka lëvizur 2 cm, shikohet që, po tha vërtet ta. Po ti tu është tjetrit, gomar do thonë, ti rjesh vajtur a** të cera me të pas, ti rjesh vajtur është prezentuar. Njerëz me politikan më, e kanë në përshpira. Pra, kjo gjë është aftësia e agentit për të joshur klientët? Tek pjesa e shitjes, agenti është i aft e iptonizon. Dhe si ky, tek Ritello janë me dhjetrat e tjerë që motivohen në seminaret e përjafshme që organizon kompania. Hey! Hey! What are you doing? Hey! Ndjes, kjo është pjesë nga filmi. Realiteti është ky. Seminaret bën një herë në javë. Atje tregon historitë e sukseseve çdo agenti. Pra sa ka shitur njëri, sa ka shitur tjetri, edhe jepen edhe lekët cash agentëve të përfituar gjatë javës. Aty pasaj agenti ndryshon mendim dhe thot, "Ok, unë nuk pranoj më 700 euro, po do jem i pavarur." Duke marrë vetëm bonusin, pra që shkon dhe 300-350, edhe aty joshen edhe rekrutohen të rinjt. Kanë ata që me zi presin të fillojnë punë. Një punë që bazohet në aftësit individuale dhe kolektive për të mashtruar qytetarët. Duke ditur që zonjat janë anvisat e shtëpis, edhe janë pak më meraklije tek pjesa e enve të kuzhinës, por ata marrin një set tenxheresh, pjatash, digana, edhe më tepër njerëzit joshen nga tenxheret e nga seti i enve të kuzhinës, sesa nga aparatura, sepse aparaturën ata nuk e kuptojnë. Këto dhurata thjesht shiten këtu në tregun ton, te tregu elektrik ose në përmarketet të ndryshme të Shqipërisë. Maksimumi 70-80.000 lekë vjetra. Shkojnë. Nga kjo qasje mashtruese, shpeshherë agentët kanë pasur dhe konsekuenca nga klient. Në Lezhë i kanë mbajtur peng, derisa kanë vajtur këta Tiranë, ti kanë çuar lekët, ka pasur shumë probleme kjo. Dhe janë rrarur agent. Kjo frym mashtrimi brenda kompanisë duket se ka lënë gjurmë te ky person, i cili nuk ndihet as pak krenar për atë që ka bërë në bashkëpunim me shefat e tij të Ritellos. E di pse po bëjmë këtë, si në formë shpagimi dhe një pastrim me vete. Unë kam qenë më katili, i katilve në agentët e shitja. Një ropi ati, kam alë këte bukës, ja, i mlithi, i shkreti, ande, e këte i babë, bubë, 2.000 lekë, 1.000 lekë, dhe sa plëzojnë 100.000 lekë. Do të pastroja të shpirtin tim, atë ndërgjegjen tim, edhe nuk më lehet qëtë. Më vrejta e ndërgjegja.